A ka njohur gjykata e Kalifornisë një proces të tillë më përpara, doktor? Diskriminimi i gjuhës nuk në Google, të më thënë, nuk është, apo në Kaliforni, diskriminim të gjuhës nuk kam në një uri që është bërë. Pra, është rasti i parë, duhet themi, që ngrihet një padi si diskriminim ndaj gjuhës për drejtuar një kompanie si Google-i? Po, edhe kjo është shumë më rëndësi. Do të thënë, momentin e parë që e kem pa partën e Google, ku e qëtë Kosovën edhe Shqiprinë, zi, në zes, e kemi nda me ju atë partë, dhe krejtë Evropa është e kartë, o shumë shqetësuese për ne si shqiptarë, edhe shumë prekse. A është prekse edhe për identitetin tonë? Pa tjetër, ne muremi me gjuhën tonë, murem mirë, po kjo është edhe një çështje tjetër si me thënë, e hapjes një mundësie të re, për të rritë, për të gjithë, për të përfitu, për punësim, për trajnime, edhe qka është më rrasi, gjuha Shqipe, do të mundësoj edhe për Google është një përfitim një atë matë. Vetëm të seki këtë, Google i një 429 gjuhë, globalisht. 5 prej tyre i një nga India. Do të thonë, 5 gjuhë nga India janë të mbështetur nga Google. Në Evropë një 27 gjuhë. Do të thonë, ne po bëjmë përpjekje që gjuhën të afusim në këtë në kanalin e Google për përfitime të gjitha kompanive. Ndo tani një kompani, shembul, do të reklamoj një produkt, kom disa informata, kompani të reklamojnë produkte me afatës ka duar, me përmbajti jo në regu me mirë, po nëse Google hynë, nëse pranohet gjuha Shqipe, kjo nuk mund të ndohë. Kjo nuk mund të ndohë. Pasi që se cila reklamë, që do të, si me thonë, do të vlerësohet para prakisht, para se të del në publik, para se të del në... Pra do këtë dhe filtra. Do këtë dhe filtra, do të më e kontrolueshme.